Okej, okay, më këtu rreth në studio pas kësaj ndërprerje shumë shkurtër publicitare, kam kolegun Albi Xhunga, I cili ka dëgjuar gjithë atë çfarë ka deklaruar Monika Kryemadhi. Albi, përshëndes, faleminderit që u bashkove dhe që prite përfundimin e konferencës për shtyp. Ndërkohë, me lejen tënde Albi, do duhet ndjekim shumë pak shkurtimisht çfarë ka thënë Genc Gjokutaj, avokati I Ilir Metës, gjatë kohës që Monika Kryemadhi ishte në konferencë për shtyp. Ndjekim dhe më pas kemi tablo më të qartë Albi për të komunikuar bashkë. Cili ka qenë komunikimi me zotin Meta? Po ju e dini, kjo është një takim rutinë me zotin Meta. ju bëjmë dije që mas edhe leximit të vendimit nuk flitet për asnjë provë. Qëllimi I izolimit të tij është politik. Zoti Meta është pjesë e opozitës e cila sot është në një sulm të padrejt, jo juridik, politik, por nëpërmjet instrumentave të agjensive disbatuese dhe të drejtësisë. Zero prova. Shkaku I izolimit të Zotit Meta është, ju e dini, çështja e sovranitetit dhe të gjitha denoncimet që I ka bërë për korrupsionin galopant të kësaj qeverie. Që është sot në pushtet. A keni njoftim për vlerësimin? Jo, deri në momentin që po flasim nuk ka njoftim. Ndoshta mbas ditë, ndoshta nesër do të jeni ndjeni, do mbetemi në kontakt. Pastaj një porosi për Zoti Meta për mediat ka një porosi ju inkurajon që të pasioni me transparencë të gjithë të proces, edhe te atyre që spaku thot, sepse qëllimi për cilin Zoti Meta është izoluar me tekstin që është shkruar në vendim, janë diametralisht kundër dhe nuk kanë të bëjnë me njëra tjetën. Okay. Unë ju falenderoj, faleminderit. Ishte Genc Gjokutaj, vetëm pak minuta më parë. Albi, atëherë kemi një tablo më qartë, duhet tani fillimisht me ty, me atë çfarë ndodhi dje. I pritshëm apo jo për ty arrestimi, por edhe forma e arrestimit të Ilir Metës. Atëherë, Thimi, arrestimi I Ilir Metës ishte I pritshëm jo vetëm për mua, ishte I pritshëm për të gjithë shqiptarët. Në Ilir Meta duhet thënë arrestohet me plot 13 vjet vones. Ilir Meta duhet ishte arrestuar në vitin 2011, atëherë kur u regjistrua me zë, me figurë, me bllokun e famshëm 700.000 euro. Ilir Meta duhet ishte arrestuar kur gruaja e tij zonja Monika Kryemadhi mburrej nëpër studiot e medjave shqiptare me një vilë me sigjade nga India, me vazo nga Kina dhe me tualete dhe përmacet. Pasim për njerëz që janë paguar gjithë jetën e tyre në rrok shteti, nuk kanë bërë një biznes tjetër. Tani, ne nuk duhet ngatrojmë lajmin me detajet. Do më thënë, lajmi I djeshëm është arrestimi I ish presidentit, I ish kryeministrit Ilir Meta. Nuk janë detajet e arrestimit lajmi. Edhe në qofë se në detajet e arrestimit ka pasur ndonjë teprim, atyre agjentë policisë le du të rishet vërrejtja dhe ku di unë se çfarë, por lajmi nuk është ky. Lajmi është që është arrestuar për korrupsion dhe për akuza tjera ish presidenti dhe ish kryeministri I Shqipërisë. Do të thonë, ne duhet kuptojmë Thimi se jemi në fundin e një epoke. Jemi në fillimin e një epoke të re për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Kjo klasë e korruptuar politike do të lirojë skenën. Arrestimi I Ilir Metës garanton se në Shqipëri nuk ka më pandëshkueshmëri. Po ajo skenë, Albi, po të pyet si gazetar, si njerëz që jeton jashtë dhe I di se si funksionon, kisha burimin pak më herë dhe tha këto skena nuk ndodhin. Kur bëhet fjalë për politikan, madje ka dhe politikan, ai listoi Le Penin që është në hetim, Sarkozin, nuk janë arrestuar ende, tha, nuk janë arrestuar. Gjithmonë duke si e shumë bëtë politikanë dhe flasë. Unë nuk e kam dëgjuar zonjën Le Pen të kërcënoj prokurorinë speciale në Francë. Zonja Le Pen nuk e ka bërë këta. Ne duhet kemi parasysh se kemi të bëjmë me një njeri agresiv, që ka qenë agresiv verbalisht dhe në momentin e arrestimit ka qenë agresiv edhe fizikisht. Ndaj agjentët policisë që kanë shkuar. Në gjithë edhe një pamet e arrestimit I Ilir Metës, lutem. Po, Albi. Do me thënë, aja arrestim nuk do t'ishte bërë lajmë fare, në madje asë, unë besoj asë nuk do t'ishte filmuar nga qytetarët, në qëfë se Ilir Meta do t'cilej si një burë shtedi, jo si një halabak. Dhe të t'i binde I urdrit policisë, I cili vinde në fakt në një urdrë gjukate. Ilir Meta është treguar agresiv verbalisht dhe fizikisht dhe agendat janë detyruar të arrestojnë edhe me forcë. Tek e fundit, policia shtetit është e vetmja që mund të përdori forcën brënda kuadrit ligjor.
Zoti Lirmeta ka qenë një dinjitar i lartë i shtetit shqiptar dhe nuk duhet sillej si alabak, duhet sillej si një burrë shteti me dinjitet. Ai nuk e bëri këtë, dhe agjentët e policisë natyrisht janë të detyruar të zbatojnë ligjin dhe të zbatojnë vendimin e gjykatës. Megjithatë, unë nuk preferoj të flas për këtë. Po e përsëris, edhe në rast se aty kanë një teprim, le të ndiqen procedurat e zakonshme që ndjek policia e shtetit. Lajmi nuk është vendi dhe forma e arrestimit. Lajmi është arrestimi një ish presidenti, një ish kryeministri për akuza, të më thëmë që vetëm të lexosh akuzat duhet shumë kohë. I pe akuzat albisi. Si duhen akuzat? Po, dalim pak tek akuzat, çfarë të rëjë vëmendjen ty nga ato akuza, janë gjitha çështje që dihenin publikisht dhe janë hetuar. Tashmë formësimi, ndërkohë Euronews, po, Euronews dhe kolegu Jeni Ferratu ta kemi edhe sërish pak më vonë, ka siguruar gjithë dosjen e plot vendimin. E caktimit masës me detaje shumë interesante. Po, Albi. Po, kolegu Jeni Ferratu bëri një renditje. Pa tjetër, po, do kemi detaje tjera. Pa tjetër, po. Do të thënë faktet janë të rënditse. Me gjitha të, kjo është një çështje ligjore. Nuk shërben për asgjë deklaratat publike, konferencat për shtyp, gjyqin, familja krye madhi, nuk e kam me publikun shqiptar, nuk e kam me mediat shqiptare, e kam me gjykatën. Në rrasë se ata pretendojnë se kjo është një burgosje politike, të drejtojnë gjykatës, në rrasë se nuk kanë besim në gjykatët shqiptare, të presin bërë këtë proces, të drejtojnë gjykatës europiane të drejtave të njeriut, që njojnë ndryshe si gjykata e Strasburgut. Zonja Kryemadhi, për gjatë konferences cyber shtyp, një konferences gjatë e lodhshme, duhet thëmë, mori dhe si shëmbur i Gandhin dhe Mandelën. Ne do të kemi parasysh Thimi se Mandela konsideroi si burgosur politik nga tre çereku i planetit. Sot, në ditën e sot, në Thimi ka një shtet që është Kazakistani, i cili mban burgosur politik. Profili i cilëve është goxhami i ulët se profili i Zotit Meta apo profili i Zotit Berisha. Për këtë të burgosur politik, Këshilli i Evropës ka tre rezoluta. Për këtë të burgosur politik, Parlamenti Evropian ka rezolut. Ndërkohë që për Sali Berishën dje dhe për Ilir Metën sot, nuk ka asë një zë ndërkontar që t'i konsideroj atë të burgosur politik. Dhe thëmë, këtu nuk përflasim vetëm për politikanë të ndryshëm në Evropë apo në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe organizatat ndërkombëtare me reputacion të padiskutueshëm si Amnesty International, si Human Rights Watch etj., nuk kanë një çerek deklarate për të konsideruar këta si të burgosur politik. Do të thonë, pastaj flasim edhe pak logjikisht të Thimi. Po, Deli Lirmeta dhe thotë jam i pafajshëm. Dele Sali Berisha dhe thot jam i pafajshëm. Nga ana tjetër, Edi Rama është i pafajshëm. Nga ana tjetër, Erjon Velia është i pafajshëm. Dreqi e Muri, kush e ka bërë korrupsionin në Shqipëri? Se këta kanë qënë vendimarsit. A mos ka ardhur gjë papa nga Vatikani dhe ka zhvilluar korrupsionin në Shqipëri? Dhe më thënë, këtu gjithë dalin pafajshëm. Me gjitha të këtu janë qasje farat natyrshme, duhet thënë, në gjyqin e madh të Nurembergut u vunën akuzë 24 dinjitar të lartë nazist. Edhe ata kështu thanë, jemi të pafajshëm, u deklaruan të pafajshëm. Kjo është një çështje normale, do të thonë, por për këtë ata duhet të drejtohen gjykatës me argumentet dhe me faktet e tyre nëse kanë pretendime. Kjo nuk është çështje e opinionit publik. Kjo duhet të jetë një betejë juridike. Përsa i përket konferencës për shtyp të zonjës Kryemadhi, zonja Kryemadhi u përpoq të luante edhe me empatin. Do të thënë, duke thënë se këtu ka dalë sekreti i morë, janë përmërë ndur emrat dhe fëmijëve të mi, etj. Kjo nuk besoj, nuk është normale apo jo, sipas te Albi. Nga një përshtypje fort. Emrat e fëmijëve. Emri edhe mund të ishte kursyer, por ama, në qoftë se janë bërë shpenzime që nuk janë deklaruar në shtetin shqiptar, këtë duhet thuhet. Do të thonë, nga njëra anë zonja Kryemadhi luan me empatin, duke folur për operacione shëndetësore të fëmijëve. Mirë, por ne duhet kujtojmë që zonja Kryemadhi dhe zoti Lirmeta nuk po akuzohen pse kanë bërë operacione. Qofshin këto dhe operacione plastike, çdo njeri është në drejtën e vet bëj çfarë doj. Ata po akuzohen sepse kanë shpenzuar para të cilat nuk i kanë deklaruar siç detyron ligji. Kjo është akuza. Akuza nuk është pse ke bërë operacione. Zonja Kryemadhi thotë që akuzohet nëna ime pse ka blerë një shtëpi. Jo, kjo nuk është një akuzë penale. Nëse ka aty akuzë penale, është ku i gjetë paratë që e bleve këtë pronë. Kjo është një akuzë penale.
nuk ndalon njëri ligjë shqiptar apo asnjë ligj në botë që të blej një pranë. E gjithë çështja është burimi i të ardhurave. Nëse duket këtu ka pak probleme familja Kryemadhi, sepse nuk e di, dy njerëz që janë paguar vetëm me rrogën në shtetet shqiptar dhe që kanë vila me si xhade nga India, me vazo nga Kina, me banjo për macet, vazhdojnë akoma të kërkojnë votën e shqiptarëve, se me sa duket ndërkohë macet do kanë bërë kotele, kanë nevojë për zgjerim, domethënë, nuk mund të duan. Çfarë e kuptoj, por çfarë ndodh tani sipas teje me opozitën? Me këtë pjesë opozite, se di këshu preferon të quash. Me këtë pjesë opozite, çfarë ndodh me... Sepse kemi aksion opozitar që do ketë një mosbindje civile në datë 29, ka njoftuar Berisha, ndërkohë që 31 deputet, pak të në këshu tha, do t'je nesër në Strasburg, për para Parlamentit Europian, do t'vjën takime që sot janë njësë përbesoj. Pra çfarë ndodh tani me dalin e këtyre zhvillimet të reja në skenë, çfarë ndodh me aksion opozitar? Do ashtë përsohet, do ashtë bëhet, si e sheti? Thimi, arma më e fortë e zotit Sali Berisha në 34 vite tranzicion në Shqipëri ka qenë fuqia ti për të destabilizuar Shqipërinë. Prandaj kam pjetuar zotit Berisha në politikë, sepse as kusht të gëzonte ta prekte, sepse zotit Berisha kishte fuqin të destabilizonte Shqipërinë. Mirë po, me faktet që nga ndalë në publik, se si është pasuruar zotit Berisha dhe familja ti, duke shqitur interesin e shqiptarëve dhe interesin e demokratëve, zoti Berisha ka humbur këtë fuqi. Ne shikojmë tani që protestat e zotit Berisha kanë numra marginal, që nuk trëmbin më askënd. Ata do të përpiqen tani natyrisht, sepse tek e fundit Thimi nuk kanë asnjë rrugë tjetër. Çfarë të bëjnë? Pranojnë fatin e tyre dhe të shkojnë në burg, përpiqen, mundohen me aq fuqi sa kanë. Do të thonë zoti Berisha i kanë mbetur edhe një farë për kraje elektorale. Dhe tani me këtë përkraje elektorale detyron deputetët e tij të shkojnë në Bruksel dhe të shkojnë në Strasburg, situata fare që sharage, sepse kjo vajtje në Bruksel dhe në Strasburg e deputetëve të zotit Berisha thjesht fyen shtetet perëndimore. Domethënë ju thon atyre që ne po vijmë të raportojmë për atë që po ndodh në Shqipëri, thua se këtë nuk e bëjnë ambasadat e tyre në Tiranë. Domethënë është thjesht fyese për shtetet përëndimore. Dhe me thënë, ju fyën strukturën në atyre si shtatë. Dhe të njëtën që kanë bërë, akuzojnë ambasadorët në Tiranë si të korruptuar, nuk e dija ka fyërje më të madhe për shtetet e bashkurat e Amerikës, se sa të ju thua që ambasadori juaj në Tiranë është korruptuar nga Edirama, po nga digush tjeder. Dhe me thënë, janë aksione opozitare të palogjikshme, janë jashtë kohë, janë jashtë realiteti. Dhe përsa i përket protestave të opozitës, unë parashikoj se do të vinë gjithnjë duke u tkurrur, sepse nuk ka më aq budallëqi në Shqipëri sa të dalin të protestojnë për të mbrojtur milionat e eurove të familjeve Meta, Berisha etj. Albi, duke kthyer edhe një herë tek çështja Meta dhe tek ajo çfarë pretendon, presim një konferencë për shtyp nga zoti Teddy Blushi për të parë aksionin e Partisë së Lirisë, por tashmë sipas teje, si e shikon Partinë e Lirisë me largimin totalisht nga skena e Monika Kryemadhit, nga ky parti prej kohësh tashmë, por edhe me arrestimin e Ilir Metës? Thimi, në emisionet që kemi pasur së bashku, të kam thënë më shumë se një herë, se unë besoj se ajo federatë opozitare, do më thënë të kjo federatë opozitare në nënkryje Partinë Demokratike të zotit Berisha, kjo federatë opozitare në vlerësimin dhe gjykimin tim, nuk do të marrë pjesë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare të vitit 2025. Do të thonë, ne kemi zotin Berisha, i cili po rrezikon burgun familjarisht. Do të thonë, është vetë i arrestuar për korrupsion, ka informacione se në llogaritë e djalit të tij Shkëlqen Berisha kanë shkuar para të një biznesmeni me mbi emër Mulleti. Vajza e tij natyrisht është një farsoje për fshirën e aferat e dhëndrit të tij. Do me thënë, nga krau tjetër kemi zotin Ilir Meta, i cili edhe ky po shkon në burg familjarisht, kemi bastaj kryetarin një partije tjetër të koalicionit, kryetari Partisë Republikane, zotin Fatmir Mediu, i cili edhe ky pritet dënohet ndërkohë nga gjykata e posaçme. Do me thënë, unë besoj se kjo federatë opozitare,
që nuk përfaqëson sot interesin opozitarëve dhe interesin e shqiptarëve, nuk do të garojë në zgjedhjet e vitit të ardhshëm. Ne duhet kuptojmë se kjo federatë opozitare, në qasjen e saj, anti-spak, anti-drejtësi, dhe me një marrëdhënie problematike në të gjithë faktorin perëndimor në Tiranë, shkon në kundërshti me atë që do sot populli shqiptar. Të gjitha sondazhet tregojnë se spak gëzon mbështetjen e shumicës dërmuese të shqiptarëve, ndërkohë që këta janë anti-spak. Kë përpiqen të përfaqësojnë këta? Domethënë kemi të bëjmë me njerëz të cilët duan të kthejnë rrotën e historisë mbrapsht. Rrota e historisë ecën vetëm në një drejtim, nga e shkuara drejt së ardhmes. Askush nuk ka arritur ta kthejë atë mbrapsht. As Napoleoni, as Hitleri, as mbretëri e perandor, e jo më Ilir Metën e Seli Berishën. Ne jemi në fundin e një epoke dhe në fillimin e një epoke tjetër. Unë besoj se ky nuk është fundi i historisë. Ky është vetëm fillimi i saj. Puna e strukturës posaçme do të vazhdojë. Dhe madje, ne tani po flasim për një pjesë të opozitës, por radhën do ta ketë shumë shpejt dhe majoranca aktuale. Unë personalisht, në qovë se do t'isha sot në vëndin e ish-ministrave të Ramës, si Gjaxhka, Gjiknuri, apo qovë të dhe t'Lalierit, unë do t'kisha frikë. Sepse, natyrisht, duhet këtë dhe pak balanca politike nga një anë, po goditën balenat e opozitës, tërkohë që nga anë tjetër... Po arrestimin e zotit Çyrbia, si është, dhe me që po jemi tek spaku, deputeti Çyrbia, ish deputeti Çyrbia, arrestimin e tij dhe akuzat e tij, nuk e di, për bashkëpunim me grupe kriminale. Rënditse janë Thimi, është një nga njerëzit më të votuar në qarkun e Durrësit. Realiteti tani na thot se të gjithë njerëzit më të votuar në qarkun e Durrësit sot janë burg, do të thonë shqiptarët po shikojnë se kush i ka qeverisur, se si është administruar vota e tyre, se si janë administruar paratë e tyre. Duhet kuptojmë Thimi se këto goditje nuk po i bën prokuroria e posaçme antikorrupsion. Po të ishte për prokurorinë e posaçme për Altin Dumanin me shok, këta nesër mblidhin parlamentin dhe i hidhnin në plera, i hidhnin në det, i bënin të ikin nga Shqipëria. Këta Thimi po goditen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka një projekt amerikan për të vendosur shtet dhe për të vendosur drejtësi në Shqipëri. Kush u del përpara, thjesht do të pendohet. Dhe unë besoj se Shqipëria së nesërmes do të jetë krejt tjetër nga ajo çka ne jemi mësuar të shohim deri sot. Ta njerëz që duken akoma një farsoj të rëndësishëm dhe të fuqishëm, do të jenë thjesht pjesë e historisë. Domethënë, një perandori Thimi, ka planet e saj, nuk munde në ca faktor lokal farat përëndësishëm. Kemi përëndësishëm që Shqipëria është një vënd i vogël. Shqipëria është një vënd me letemi banor sa një lagje e New Yorkut, me budget sa një komune përëndësishme në një shtetë rëndësishëm të Amerikës apo të qoftë të Europës. Nuk munde në ca bejler lokal të korruptuar të ndalin planet e perandorisë. Do të shikojmë akoma spektakël, unë besoj që historia po fillon dhe jemi shumë larg mbarimit të saj. Me lajme si këto të këtyre dy ditëve, ndoshta jo me element kaq të rëndësishëm politik, se këta kaq janë 3-4 vet, por me ministra, me ish-ministra, me drejtorë korruptuar, me deputet korruptuar do të mbushen burgjet shqiptare. Struktura e posaçme antikorrupsion Thimi ka pasur Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Domethënë I kanë bërë Albisi, me që përmendë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe këtë, thua që ka lidhje vizita e të ngarkuarës më punë me ministrin e brendshëm vetëm një orë më parë me arrestimin e Ilir Metës? Pa diskutim, çdo gjë është e lidhur. Okay. Projekti amerikan Tiranë është i qartë. Skena e korruptuar politike duhet çlirohet nga të korruptuarit. Amerikanët po operojnë brenda kuadrit ligjor. Madje ajo që përbën lajm Thimi në arrestimin dhe në deklaratën mbështyp të strukturës posaçme antikorrupsion për akuzat ndaj Ilir Metës, ajo që është një nga lajmet kryesore është se nuk ka më të paprekshëm në Shqipëri, qofshin këta dhe oligark. Emri një oligarku është përmendur në këtë akuzë, i përfshirë në korrupsion me Ilir Metën, bëhet fjalë për Samirmanen. Do me thonë, shqiptarëve po ju bëhet e qartë, që asë në politikë, asë në drejtësi, asë në pushtetin ekonomik, nuk kanë të përprekshëm.
Madje, kjo do thoja unë, është një titullim zyrtar si oligarki Samemanes. Okay. Sepse termi oligark nuk është një term i definuar qartë. Por oligarkia është e gjithë pranuar se është pushteti ekonomik i cili vendos në shërbimin e tij pushtetin politik. Dhe duket se kjo ka ndodhur. Dhe në rast se këto akuza vërtetohen, ne atëherë zyrtarizojmë dhe përdorimin e termit oligark në Shqipëri. Okay. Albi Xhunga, shumë faleminderit. Kënaqësitë të kisha në këtë bisedë. Të uroj një vim ditë sa më të mbar. Faleminderit edhe një herë që qëndrove në linjë duke dëgjuar konferencën e zonjës Kremade dhe më pas për që në studio. Faleminderit edhe një herë, të uroj një vim ditë sa më të mbar. Shkojmë një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi sërish.